Këtu bëhet fjalë për fatin e Lirmetës apo institucion? Bëhet fjalë për një tentativë për të zënë edhe një institucion të pavarur nga qeveria. As njëra as tjetra. Këtu bëhet fjalë për zëvendësimin e Lirmetës, duke qenë se ka humbur kredibilitetin për të na përfaqësuar dhe emërimin nga parlamenti të një presidenti i ri që na përfaqëson të gjithëve. Dhe këtu e mbyll besoj këtë opinion. Por ajo që duhet përmendim në fakt që më bën shumë përshtypje nga populli. Mirë, ajo është diskutim, jam dakord. Ajo që më bën shumë përshtypje është në fakt sepse neve folëm për 25 prillin. Kemi edhe një president i cili flet sot e dëgjova, po edhe para dy ditësh, për rinumurim. A thua se është palë politike. Dhe unë e përkthej kështu këtë qasje të tij. E para sepse kërkon përsëri të vazhdoj avazin e vjetër për tension edhe për një situatë kaotike, dhe e dyta sepse do të bëj një presion të qartë ndaj liderit të opozitës. Dhe lideri i opozitës sot ka mundësin dhe momentin, duke qenë se edhe faktori ndërkombëtar e ka njohur si palë që bërë një fushat konstruktive, të pozicionohet qartë, jo vetëm me diskursin e presidentit, po edhe me realitetin e 25 prill. Okay.